Historiani i njohur shqiptar Romeo Gurakuqi ishte deputeti i Partisë Demokratike të Opozitës, ka paditur në gjykat për shpifje dhe cënim të figurës ish presidentin e Republikës dhe ish ministrin e Brendshëm Bojan Nishani, pas komenteve të këtij fundit në rrjetet sociale mbi lidhjet mundshme me sigurinë e famkeq të shtetit. Profesor Gurakuqi përgjinjështron gjithçka nga mjediset e autoritetit mbi informimin mbi dokumentat e sigurimit të shtetit, ku sot sapo mori për herë të tretë një vendim mbi pastërtinë e figurës së tij në raport me regjimin komunist pas një verifikimi kapilar në gjithë burimet të dhënave të diktaturës komuniste. Domethënë, dokumenti bën qartë që sipas verifikimeve të deritanishme të kryer në arkivin e sigurimit të shtetit, për shtetasin Romeo Wilhelm Gurakuqi nuk ekziston asnjë dhënë. Në vitin 2017, shtetasi Romeo Gurakuqi ka qenë objekt verifikimi nga autoriteti sipas kërkesës paraqitur nga Kuvendi i Shqipërisë, kam qenë kandidat për Këshillin e Lartë Gjyqësor, si edhe një kërkesë individuale. E kam bërë në muajin gusht, kam qenë i pari deputet që e kam bërë. Ose ndër të parët. Një natë para Krishtlindjeve, zyrtari i lartë i Partisë Demokratike ka aluduar në rrjetet sociale se profesor Gurakuqi ose një a dy pjesëtar të familjes së tij kanë qenë pjesë e informatorëve të sigurimit të shtetit duke publikuar edhe numra kartelash, dosjesh dhe pseudonime agjentësh. Ai thotë se nuk mund të hesh dhe nuk mund të pranoj një llosje të tilla dashakeqe pas 3 dekadash kur e gjithë klasa politike e tranzicionit nuk pranoi të hap dosjet e sigurimit famkeq. Kam bërë dy herë verifikim, domethënë një herë kam bërë unë, po para se unë kam qenë kandidat për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe organet shtetërore kanë bërë një verifikim të plot. Pa marrë mandatin e deputetit, për të qenë i pasur me elektoratin dhe me publikun, unë kam qenë deputet i parë i Parlamentit të Shqipërisë që ka shkuar vetë te ky institucion, që për fat të mirë ekziston, për të marrë pasetinë e figurës. Dhe kur kam hyrë në parlament, kam qenë i pastër ligjërisht. Krah shpifjes dhe dëmtimit të imazhit, procesi gjyqësor mund të përfshijë një seri ligjësh të tjera që kanë të bëjnë me sekretin shtetëror, me dhënat personale dhe mbi policinë e shtetit, nga që përmenden emra të tjerë pa lidhje me familjen Gurakuqi, pa përmendur edhe intrigat partiake në radhët e opozitës. Zoti Gurakuqi thotë se do ta çojë deri në fund përpjekjen e tij, së pari për të verifikuar pastërtinë e tij dhe së dyti për t'i dhënë fund praktikës së përbaltjes pa drejt figurave publike, për të friksuar ata dhe për të ndërprerë karrierat e tyre, për të hapur rrugën sa të tjerëve. Ai thotë se kur nuk do të kishte pranuar të hynte në dyert e Parlamentit Shqiptar si deputet, nëse gjyshi, babai apo ai vetë do të kishin një pikë të zezë në jetën e tyre që i lidhte me diktaturën. E vjetra ndërhyri në tren në periudhën e tranzicionit. Shumë kush nuk ishte interesuar për hapin e dosjeve. Jo thjesht për shkak të ngatresave që mund të krijonin, por për shkak edhe të përdorimit të dosjeve, për të intimiduar. Domethënë koha e intimidimeve ka përfunduar. Historiani Romeo Gurakuqi është autori një serie studimesh dhe botimesh mbi historinë e Shqipërisë që hedhin poshtë historiografinë e falsifikuar dhe deformuar të diktaturës komuniste. Ai ka dhënë një ndihmës të konsiderueshme në ndriçimin e një serie ngjarjesh tragjike të Shqipërisë nga fillimi i shekullit të kaluar dhe gjatë regjimit komunist, të cilat janë fshehur qëllimisht për shumë dekada. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.